Shtetet e bashkuarat të Amerikës shpallin të pa dëshërueshën deputetin Tom Doshi. Vendimi është firmosur nga sekretari Amerikani shtetit, bazuar në informacionet e besueshme për përfshiren e Doshit në korupcion do me thënës. Departamenti Amerikani i shtetit i ka mohuar të drejten për të hyrë në shëba deputetit Tom Doshi dhe familjes së ti. Ky vendim vjen në zbatim të nenit 7.10.31, i cili pare shikon këtë mas në rastet kur sekretari i shtetit ka informacionet të besueshme se zyrtarët e hua janë të përfshirë në korupcion do ose në shkelje të rëndat të të drejtave të njëriut. Këta individ e antarët tyre të, të afer të familjes nuk kanë të drejt të hy në shtetet e bashkuara. Bashk me doshin e pa dëshëruashme në shëba është të shpalur dhe gjithë familje e ti. Ligi gjithashtu, kërkon që sekretari i shtetit të veproj publikisht ose privatisht për zyrtarët të tilë dhe antarët të familjes e tyre. Departamenti po ashtu publikisht përja shtonë bashkëshorten e Zoti Doshi, Gjovana Doshi, vajzën e ti i të rritur, Briana Doshi dhe djalin e ti i të rritur, James Doshi dhe fëmite ti i të mitur. Ky është rasti i dytë që shtetet e bashkuara shpallin non grata një zyrtar të nivelit më të lartë në Shqipëri. Pa kohë më parë, sekretari i shtetit Rex Tillerson firmosi shpalljen si i padëshiruar për ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Lalla. Argumenti ishte i njëjtë, përfshirja e tij në afëra domethënë se korrupsioni ndryshime penale si dëshpërim